Përshëndetje të dashur shikues të emisionit rit, e kom shumë knaci që në është ta këtë ditë sot me njës me tri zone atë mrekullushme. Që në fakt këm pas fatin që njënën për i të në vetë se me e pas në një intervjis para prake, por që sot kemi me pas në intervjis shumë të kanëshme, kemi me fol paka shumë për njojën e të në përmitësin që e kanë edhe mbi gjitha për valdzimin, se e dina që kush valdzon, për një me e hekni atë adrenalinën edhe atë energjin e keqe që thojmë na, unë si një pasionante valdzimit, po besoj që kemi qka me folësat, kjo qa fërmije, këtu në kran tim të majtë e këm Valentinen, Gjenet edhe Vjolcen, edhe për një si pak me Valentinë. Valentinë, që shini njoft me Gjenet, në është ta që është pak ma ndryshe njoja me këto, kur ka orëtu në Kosovë, që shka qenë krejt kjo edhe, qka ju ka lidhë, në është ta të këpjesa e valdzimit? Tek pjesë e vazhdimit, ma shumë ka përqy si antropologa dhe që ka më lizu i biografinë e se, që viteve 80-83, ka jetu në Kosovë dhe ka dash Kosovën. Gjithashtu edhe unë jem këthy për të njëtë, kjo si Amerikane, unë e prapë si Shqiptare, se kom jetu për 24 vjetë në Belgjikë, edhe më ka tërhek ajo rikëthimi kësaj, po dhe imi, kështu dhe shka nëherë, mandaj ajo vale, world dance, Kosovo, kur në ka bashku gjitha grave, kreq ka jemi të Kosovës, po edhe gjitha gra që janë në nacionaliteteve të ndryshëm, ai bashkimi grave dhe ajo lidhja shumë familjare mes nesh që është kriju, kjo më ka majt me valdu. Mandena, ai valzimi shumë human, ti valzan, një mëson shumë tradita të jashtë, në mëson për krejtë valet tradicionale krejtë botës, që ti ajo ndjenja që ti pimëson valet, tjetra po valzan e po ndimon njerëzve me nevojat në luftës kështu. Kjo më ka afru ma shumë afër saj, më dej edhe kjo si dashër që donë Kosovë me zemër dhe shpirtë, së kërë dhe na, kjo... Sa fjallë të mira, që shpo njësh, Gjenet, kur i njën këto fjallë të mira prej mikëve tua? Tërgë pak njojen me këto. Mos pare është shumë po një mirë që i kam këta shoqe të reje, dhe shumë shoqe tjere të reje, që krejt jemi bashku për World Dance, e tash krejt kemi bo një farafcije, një farëngrotësie, që është shumë natërat. Si me pas njoftë një kodë gjatë, se divesh jemi shumë konfort me njëri tjetërën, jemi shumë ofër. Val, edhe në Amerikë që shtu ishme World Dance, të thotë, valje kur valzojnë zbashku, si dhe mos kur e valzojmë që të, jo veç vale Kosovë që ju keni valzu gjithmonë, por vale të që keni valzu kur, ato të Indisi, Afrikës, edhe Shqipnis, të thotë, I don't know, lëshohet vetin edhe kryohet një farë mardhanje, një farë intime, do të thëtë, the friendship is very special that we create in the dance. Lëshohet vetin, nuk kritikojnë njëri tjetërën, shumë relaxum jemi në qatë... Ndryshme në fakt në shta, kultura ndryshme edhe, që kam ka pëlqy mas shumë të tek pjesa e ju jeshë janë të moshave ndryshme, nuk e këqyra është 20 vjeqare, është 60 vjeqare, 50 vjeqare, e kështë ajo e veçanda që dhe më ka shtynë është ta me ba dhe këtë intervjis që me po që është një grup i veçantë, edhe shumë busqishur ambit gjitha, a vjohet që shumë ke pjesë të te, po ta kalej mikrofonin. Unë jam veç, po dhjetë vjohet sa kërgja leo, ta 7 vite veç jam këthy prej Hollandës, Kosovë. Gjenet më spari, thëmë drejten e kom panë në rrete sociale, shumë a herë, do të thëtë para se me fillu, është diçka që gjithmonë e kom ndjek, mirë po se kom besu që edhe se kam ditë thëmë drejten që e ka grupin e sejnë në Kosovë për valzim, po si rasisht kemi fillu, mund të thëmë që fakt që kemi lojloj generate, kemi mbi moshën 40, kemi më të reja, e ajo ndështë e bën pak ma interesant se ku do tjetër valet e tjera që isha. Është diçka që pëndina mirë dhe mu më është gjinë bashkë në gjendjen time emocionale shumë të fështirë që e kom pas, me vdekin e nërën stem, e kjo më është gjinë shumë, dhe të pëshof që po më dimon shumë edhe për gjej vetën edhe pëshof vetën ma qitë. Falë se mikrofonin. Mirë që e cike ka njerë thomim fatë në fatë keci, ngushlime për nanën, po mirë që e ke gjithë nështë ta një ngushlim për këta dhe thamë gjithë mund që gjithë sport, gjithë valzem për një metë një manë. Gjene, cëla është një valet që të përqenë masë shumë të, se nështë ta pytja për të triat, cëla është po e njësi me Gjenet, pasaj vazhdojmë edhe me Valentinen me Vjolcën. Ta shimi të i valzu valet Shqipnis, jugore, kemi këtë valje që banit shuhet. Nesë është, edhe krejt ato qemi të bë poganishtë është valje burimorën ma thjeshtë që kemi, po edhe do tjera.
edhe kjo, I don't know, muzika, muzika tosk, po më pëlqen shumë edhe po I pëlqen shumë grave. Valentin, për ty? Ose në shtarë na I valzim që e ke pas mas fështiri me mësu ose diqka? Qka, në një orë, në të njërë në dy orë, vazhdojmë njërë, se në ashtë në pëlqen njërë vëndetarë, vazhdojmë bëjmë dy orë, ne imi mësu me bëjnë jetë livizje, valet tradicionale, gjithë mërë më kam pëlqy, edhe kurse mërëna këse dy orë, ne I bëjmë valet të ndryshme, dhe më hanë këtë ritme një dim, Po I bëjmë do ritme tjera, latino, I bëjmë tango, I përzim, herën e kaluam ke ajo indis, valle tradicionale, indis, mande kemë shumë tjera ritme, ndrojmë bëna një kohë, që kur të kjo më bënë shumë, ma shumë me valzu, edhe ma në më të vim, po edhe e një edhe trupi është mas mirë ti kështu kur I bën njëtën kur I vizit të ndryshme. Edhe valja ma shumë që mu më pëlqen është, I bëm një lojt tango kështu, një shumë shkurt, edhe ajo valja e fundit që e bëjmë për që përshëndesim shpirtat që nuk janë ma, që viktimat e luftës, edhe ajo valja shumë sentimentale është. Si... Po vjot? Po nisna prej faktit jam një ndër ato që e kom përjetu luftën edhe di se sa kemi hek, e ka dhe shumë tjerë. Edhe valet shqiptare normal që veç janë tonat edhe I dim edhe I dojmë. Mirë po përherë partë të gjenet e kom patë valet, cila po dëshman se do të me ju gëzu kësaj që kemi sëtë, do të me dashta që kemi sëtë edhe me mbajtë. E të këgjenet me atë vale, ku mësu shumë që do të mu lutë edhe për ata cilët ma nuk janë. Do të mu lutë edhe për ata cilët janë dështa, po janë në një gjendje jo të mirë. Shë që ajo vale për mu është, sa herë që dvija ajo vale, mu është të natë tamam hynë atë vale. Êshtë valja Izraelit në duket, apo? Shë që dështa ju bje rasti keni me pa dhe ju. Po, mështë që po une, në part me të spras, ka me gjithë një moment më ardhë dhe me valzu bashkë me juve. Kur jeni grup që shto? Kush është ajo nështa personi kryesor që bënë ma shumë hajgare? Ose a keni në I moment kështu fani që kështë dishtë me ndo me neve, në ajo që është tërdzu, ose diçka se po besi që ndodhin edhe këto momente, a Valentin? Ka momente pjatë? Si cila gru që është atë e ka atë energjine vetë veçanë, shtu. Unë e marë për shumë shumë... Po së gjenet? Po, kjo është ajo që neve në bënë ma shumë... Që shi ambitur, a I kështë më tonë, qështu? Shqipja se në bënë mundi mirë, në jep një përpë ritmi se e ka një ritm të për të bukur kër valzon është knajtësi me pa edhe na e motivoni me ba dhe nësë kur kja edhe aty ki gra që I kanë si cila më duke së kur jënë ndryshë kur vinë aty shprejhen ma lirë shumë të rëgojnë energjinë e vetë unë e marë një hajtë valzojmë së kur për para e valzimin që kemi ba me defe kështë marë tjetërën jemi shumë familiarizume me njëna tjetërën aty jemi një kur valzojmë nuk ka mosh nuk ka asë gjini asë nasilitet jemi është shumë interesant, du të më ardhë me pa, është jem një, edhe nuk ka asë nuk shumë cilave, dukën ma bukur cila dukër të shtot, sukur në qitetë, atë jem me një shpi tonë, ku jem motra, edhe kjo knajtësi. Me unë me 3 ditë I bajmë një aftë, unë me në zi presë më shku me valzu, është aja fërsia që të bënë me... Qenet? Qaj ke pos një fjallë matë fështirë shqip që tuk a dosht me mësu, Qenet? Te për e ki theksin e mirë që fletë shqip. Svide, svide. Një kërë gjallë që kam mujtë me këtheksin, svide. A në në, edhe qka kam mësu tash, por ka një tjetër. Oh, the grapevine. Vjelje, vjelje e rrushëve, se në bashkë në World Dance, bashkë shtunin kemi bo një hapje në anglisht quhet grapevine, që bohët me kamt kështu mbrapa për para, mbrapa për para, si me lidhë, si quhet vjelje e rrushëve. Si duket, nuk e di kër e ka përmend, gjenet për herë parë këtë fjallë, na kemë mendu që e ka fjallën për vjelje të rushit. Vjelja rushit do të thotë shqipër me hek rushin prej degve. Me ko, po, me ko na kemi hasën fjallë që do të thotë degët lidhëset të rushit, janë degët lidhëset.
që shkojnë në formë gjerëprore. E vjelja rushit dhe thëtë kur e hek rushit. Kështu që fa jon ka qenë që e kemi bo këtë mes, kështu që mos e thu. Ishin dy vjetë ashtë të për ndryshe, unë e halas jam të mësu Shqipëve, gjithmonë jam të i përnu, gjithmonë në aksion, do thërë nukur nuk marë kohë me mësu mirë gjuhën, edhe flasë që shkam fo prej filimet edhe, kur kush po më korrigjon, edhe qështu po flasë. A ju bëhat në jarë pjesë avancimet? Për mu personalisht që e du shumë valzimin, a ju lodhë najherë kjo pjesa që kini më mbledhë, se më duke që me qef mbledhë në një agjenet? Mi lodhë. Jo, he, që ma gretë po presim më shku, sonë të i kemi valje dhe po presim më shku, edhe në fund një maj friskum, kuptohet, se për një me, ne kemi përqemëm një valë për indis, që hëtë garba, edhe ne po bojmë një farë rreth, edhe përshkën në brenda si përpara vetin në rreth, kështu kështu kështu, e në fund mbrapa e bën kështu, edhe qajo ka simbolikish me lëshu krejt, energji që qia, gjithka negativ që kënë thru, anthrup, me lëshu kështu, me marë frym, edhe me shu. E krej gratë ama është një farë, ja, se, transformimi i trupit, i mendjes, gjatë një orë gjysë, edhe më në fund jemi, për një me, një farë letësim, right? Edhe, menova që nëse vëq edhe diri në këtë moment e sa e keni di këtë intervjis nuk ju ka orda inspirimi për me valzus, po kënë shpeson, menoj që mënyra ma e mirë për me liru energjin e keqe, nuk do më thonë me shku vëq me një grup të valzimit, po thjesht me u knaq vetë jo, që shë bojo në këtë rast, kështë që nëse edhe pas kësa interviste, nuk keni arrit me e bo këto, nuk e di që ka me thonë, për ju e bëjeni këto. Unë pju falendrishëm për këtë intervjist ka që të këndshme, nëse keni një përshëndetje, falendrim për dika nësër nështë adhe një ftesë për krejt gratë, zonjusha që përna këqyrin, pse ju me u bë pjesë e juja? Po, du me thirë krejt grakush për dënë me ardhë, tri herë një avë të hanën të mërkurve në mbramje, 6:30 të shota mrapa stadiumin, e shtunin mëngjes, 10 mëngjes të lajmë frashërin, në shkollë filore, edhe kush gjënë vish me ardhë, nuk du me njamru kur gjove që hajde, edhe vish qka dush, edhe me pagu, kush mundit pagu në 20 euro në muaj, për 3 herë një avë, a nësë qëfë se s'ka pare, atëherë nuk pagun. Edhe krej pare qëto euro, krej që po mbledhim, po shkon në dimë humanitare, po mbashkohet me paret në Amerikë që kemi World Dance, që halja po vazhdojnë, unë jam këtu po vazhdohet aty, edhe jemi të mbledhë gjithmonë pare për Rwanda, në Afrikë, edhe për Ukrajine, refugjarë, fmi që kanë dek prind qatë luftës, do thët jemi gjithmonë të ndihmu njerëz, edhe do të ndihmu edhe njerëz në Kosovë që s'kanë. Qysh edhe valzime ka e shikur e din që mbra pa kësaj është një pun humanitare që e bëni. Vjollë, salim dire qëmë, ke shumë knaci, Valentin shumë knaci, shumë pozitive, mjap të energji. Ko gjadhoni, jam për valzime kështë që kom ju bashkan gjithë një dhe, tu quen e kështotën e tashtë të ukci. Salim dire qëmë, ke shumë knaci. Shumë knaci, shihemi. Për krejt juve që nështë ta keni interes gjenet vetë se të regojnë fakt që krejt këtë shuma që jipën, saj përket këtëre ushtrimeve, janë për punë humanitare, edhe pse ju më uklaq me ishi ju bashkë me Valentinën, Vjollcën, gjenet, edhe shumë gra dhe qika treja që e dojnë valzimin. E na dire herave tjera, me story tjera, me personaje ka të simpatike, miro të kofshën. Tëmë, tëmë.